përshëndetje të dashur nxënës. Mirë se po takohemi përsëri. Sot, në lëndën e gjuhës Shqipe, do të bëjmë ushtrime rreth gjinisë së emrit. Kjo njësi mësimore gjendet në librin Gjuha Shqipe 2B në faqe 27. Orën e kaluar kemi mësuar për gjinin e emrit dhe kemi thënë që emrat mund të jenë emra njerëzish, kafshësh, sendesh, vendesh apo dukurish. Këtu do të paraqesim tani disa emra të njerëzve, të kafshëve, kështu me radhë. Drini. Lexojeni tani ju. Vazhdojmë me emrat të kafshëve. Vazhdojmë me emrat të sendeve. Dhe në fund kemi disa emrat dukurishë. Ju lumt. Fillimisht do të fillojmë me ushtrimin e parë. Renditi emrat e mposhtëm sipas gjinisë që kanë. Kështu është kërkesa e ushtrimit të parë. Brenda klapave janë vendosur disa emra. Emra njerëzish, emra kafshësh, dukurish, e të tjerë. Këta emra, ne do t'i vendosim në tabelat e paraqitura poshtë. Pra, në librat e ju janë paraqitur dy tabela. Tabela me emrat e gjinisë mashkullore dhe emrat e gjinisë femërore. Emrat do i marim nga lartë dhe do i vendosim poshtë. Por, fillimisht do i bëjmë me vi ata emrat që i marim. Më tregoni tani ndonjë emër të gjinisë mashkullore. Shikojmë në rendin e parë. Shqipëria, a është emër i gjinisë mashkullore? Jo, sepse po mbaron me a. Kemi thënë që emrat e gjinisë femërore mbarojnë me shenjën a ose ja, kurse emrat e gjinisë mashkullore përfundojnë me i ose u. Shikojmë tani, emrat e gjinisë mashkullore që mbarojnë me i ose u. Emri i parë është Shiu. Shkruajmë poshtë, Shiu. Pastaj, cilin emër e kemi të gjinisë mashkullore? Dielli. Shkruajmë poshtë. Emër tjetër? Dritani, shkruajmë poshtë, përpiquni tani ta gjeni emrin e katërt, stilolapsi, e shkruajmë poshtë, pastaj, kemi emrin, miu, pastaj, kemi emrin Ariu. Bari. Mali. Shkruajmë poshtë në tabelën e parë. Kurse emrat tjerë mundoni të shkruani anash tabelës. Afër Ariut, Barit dhe të tjerëve. Pra kemi edhe emrat Mali, Shoku, Gjyshi, Shkumbini. Këta pra ishin emrat e gjinisë mashkullore, sepse po mbarojnë me i ose me shkronjën u. Vazhdojmë tani tabelën e dytë, shkruajmë emrat e gjinisë femërore që mbarojnë me a ose ja. Cili është emri i parë? Emri i parë pra është Shqipëria. E shkruajmë në tabelë poshtë. Shqipëria. Emri i dytë është Kosova. Po emri i tretë cili është? Era. Shkruajmë emrin Era.
Pastaj, Hana, shkruajmë poshtë. Pastaj kemi një emër tjetër. Valbona. Dërasa. Po më tregoni tani, cili është emri tjetër i radhës? Dera. Pastaj kemi Dritarja, Macja, Delja, Shoqja, Gjyshja dhe në fund e kemi emrin e fundit që është Vjosa, ju lumt. Vazhdojmë ushtrimin e dytë. Lexojmë fjalitë e më poshtme. Emrat me ngjyrën ndaj në bashkësi si pas shembulit të dhënë. Pra, njëherë duhet të lexojmë fjalitë më poshtme. Emrat me ngjyrë duhet të ndajmë në bashkësi si pas shembulit të dhënë. Unë, së bashku me Albin, shkuam në shtëpinë e Arbanës për të marrë detyrat. Ajo ka një dhomë të rregullt. Në dhomë, Arbana kishte vendosur një divan, një dollap, një raft me libra dhe një kuti për të vendosur lodrat. Në mur kishte varur dy piktura. Në raftin e librave të shkollës gjendeshin edhe libra të bukur për fëmijë. Në dollapin e rrobave ishin varur me kujdes një triko, një xhupë dhe një fustan. Shikojmë tani. Këtu kemi disa emra të cilet janë me ngjyrë. Shikojmë. Kemi emrin shtëpina, pastaj dhomë, divan, dollap, raft, kuti, lodrat, piktura, libra, triko, gjup dhe fustan. Këta emra ne duhet i vendosim poshtë si pas shembulit. Cilët janë emrat e gjinisë mashkullore dhe cilët janë emrat e gjinisë femërore? Në shtëpi. Një shtëpi, shtëpia është emër i gjinisë femërore. Një dhomë, dhoma është e shkruar lartë. Pastaj, tek gjinia mashkullore kemi dhënë shembullin divan, divani. Pastaj, një dollap, dollapi është emri i gjinisë mashkullore. Më tregon tani, më tregoni emri raft, a është në gjinin mashkullore apo femërore? Një raft, rafti, ku do ta vendosim? Në kolonën e parë apo në kolonën e dytë? Në kolonën e parë, sepse është emër i gjinisë mashkullore. Një raft, rafti. Po tani marrim emrin kuti. Një kuti, kutia. Ku duhet ta vendosim? Në kolonën e parë apo në kolonën e dytë? Një kuti, kutia. E vendosim në kolonën e dytë, sepse është emër i gjinisë femërore. Emrat të tjerë, lodrat, piktura, libra, triko, gjup, fustan, vendoseni ju se në cilën kolon duhet të shkruan. Në kolonën e parë apo në kolonën e dytë. Vazhdojmë tani me ushtrimin e tretë. Shkruaj nga një emër për se cilën shkruajnë. Vendos shkronjën më të madhe të shtypit për emrat e gjinisë mashkullore. Dhe F e madhe e shtypit për emrat e gjinisë femërore. Shikoj, këtu është dhënë një shembull. Pema, pusi, do me thënë, është dhënë një emër i gjinisë femërore dhe një emër i gjinisë mashkullore. Po e shkruajmë ne një shembull tjetër. Poshtë pemës po e shkruajmë goma. Pastaj, lulja.
kurse në kolonën e dytë i kemi emrat e gjinisë mashkullore. Lapsi, ariu. Tani, duhet të vendosim shkronjën para fjales. Cilën shkronjën duhet të vendosim të pema? Shkronjën M për emrin e gjinisë mashkullore, apo shkronjën F për emrat e gjinisë femërore? Vendosim pra shkronjën F, sepse pema është në gjinin femërore. Po fjala apo emri goma, a është në gjinin femërore apo mashkullore? Është në gjinin femërore dhe shkruajmë shkronjën F. Po lulja, çfarë gjini e ka? Gjinin mashkullore apo femërore? Ka gjinin femërore. Vazhdojmë kolonën tjetër. Kemi emrin pusi. Çfarë gjini e ka? Gjinin mashkullore shkruajmë shkronjën M. Po lapsi? Shkronjën M e shkruajmë. Ariu? Ka gjinin mashkullore. Shkruani tani shkronjën M para emrit Ariu. Nxënës të dashur, kjo ishte e tëra për këtë orë mësimi. Shpresoj ta keni kuptuar njësinë mësimore në lëndën e gjuhës shqipe. Shihemi orën tjetër. Miru pafshim!